Sa herë që i jepet mundësia për të folur mbi korrupsionin në gjykata, ambasadori amerikan Donald Lue nuk kurset në përdorimin e gjuhës së ashpër. Në konferencën kombëtare të gjyqësorit, ambasadori Lue tha se burgu është vendi ku do të përfundojnë të korruptuarit. Prova ime për korrupsionin është shumë e thjeshtë. Nëse keni marrë ndonjëherë para ose favore në shkëmbim të një vendimi gjykate, jeni një gjyqtar i korruptuar. Edhe nëse e ke bërë këtë vetëm një herë, ke thyer ligjin dhe nuk je i përshtatshëm të shërbesh si gjyqtar. Një kriter tjetër shumë e thjeshtë, nëse ulni kokën dhe shihni kyçin e dorës dhe mbani një orë që kushton më shumë se makina ime, ka të ngjarë të jeni një gjyqtar i korruptuar. Reforma në sistemin e drejtësisë, sipas ambasadores së Bashkimit Evropian Romana Vllautin, është mënyra për të pastruar radhët e gjyqësorit nga të korruptuarit. And we in the EU deeply believe reforma në drejtësi synon të jap fund një herë e mirë të gjitha atyre sjelljeve korruptive dhe jo profesionale të disave që po shkatrojnë reputacionet e të gjithë profesioneve tuaja dhe themelet e demokracisë në Shqipëri. Ka shumë element kjo reformë. Një arsye kyçe për të është mungesa thelbësore e besimit në sistemin gjyqësor shqiptar. Mungesë besimi nga bizneset, komuniteti ndërkombëtar, por mbi të gjitha dhe më e rëndësishme nga qytetarët. Një nga arsyet kryesore pse ekziston mungesa e besimit janë aludime të ndryshme për korrupsion dhe korporatizëm. Pasi ambasadorët u larguan nga sala ku mbahej konferenca, gjyqtarët i dhanë përgjigje akuzave të ngritura. Nuk ishin të kënaqur me artikulimet e partnerëve ndërkombëtar. Ne gjyqtarët jemi njerëz të përgjegjshëm dhe pjesa më interesuar e shoqërisë shqiptare për ta çuar deri në fund reformimin e sistemit gjyqësor. Në këtë mënyrë, le të shpresojmë të jepet fund përballjes përgjithësuese ndaj gjyqtarëve, e cila është një ndër shkaqet që po e bren sistemin tonë drejtësisë. Akoma më e vështirë bëhet sot puna e gjyqtarit në kushtet kur sistemi i drejtësisë është një proces reformimi të thellë dhe ku akuzat mbi pushtetin gjyqësor vijnë nga të gjitha drejtimet, akuza të cilat për mendimin tim në shumicën e rasteve nuk janë të bazuara. Në kushtet e një përballje të përditshme dhe të vazhdueshme në një vrasje të lehtë të përditshme që politika përmundohet të bëj imazhin gjyqësorit, është detyrë e kësaj konference gjyqësore kombëtare që në përbëhet Këshillit Lartë të Drejtësisë të zgjedh njerëzit me karakter më të fortë. Reforma në drejtësi shihet nga partnerët ndërkombëtar si mjeti vetëm që Shqipëria të shpëtojë nga korrupsioni, të cilin e konsiderojnë si gangren të sistemit.